dhe Largë dheut dhe familjes, forcat armatosura që shërbejnë me misione paqeruajtëse në vende të ndryshme të botës e morën dhe e dhanë urimin për vitin e ri përmes një komunikimi virtual me presidentin Bajram Begaj. Ndryshe nga kolegët e tyre që me kreun e shtetit dhe drejtuesit më të lartë të ushtrisë, komunikuan nga bazat e tyre ushtarake për forcat armatosura në detin Egjeut që mision të tyrin kanë perandalimin apo shpëtimin e mira emigrantëve të palishëm, mesazhi erdhi kështu. Aktualisht ne ndodhemi në ujrat të detit e gjerë, duke patrulluar dhe duke zbatuar të tyrat nga anija komandë. Mes shumburave me misione në rajone dhe në vëndet e larkta si Iraku apo Sinaj, nga Sudani Jugut, urimin e bëri një grua kapitene. Me detyr specialist për operacionet në misionin UNMIS në kombëve të bashkuara në Sudanin e Jugut. Ne jemi duke i përmbush të gjitha detyrimet dhe detyrat që na janë dhënë. Kontributi në misionet paqeruajtëse presidenti Begaj e cilësoi më të madhin e shqiptarve në përbot. Ju lartësoni emrin e Shqipërisë. Fal punës tuaj, vendi ynë konsiderohet si një partner mjaft i rëndësishëm i organizatës së NATO-s. Edhe për faktin e kërkesës për shtim të kontributit të Shqipërisë në aliancë.